dikem. Po, nuk më rrinë të rrëtari më gjelë anë. Për shpejt, jo, kur më kishë ati mu sot, për koka të djallit, kom dash me tra për spital mirë. O, me, atë ka zove telefon, a folë me tre. Asë kam kam vënd lja ku është Leo. Leo, që më kjetë thonë pra se marë këtu, më se prek. Nuk ja vlen, me i fut durët mutë, po nuk e mutër, se kjo së është burë. Kujdes me fjallë që mutje, kujdes me fjallë që ka pëtëm. Mutje, mutje, qake, kene halë. Unë pëtëm, kujdes me fjallë që ka pëvolë. Mangë shkaj, mangë shkaj. Qa pash zotin e marë, që pash di me tonë. Unë jam dalë për se respetat së rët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 ë
Po kam shim punë do mbri. Erdha ti dhe mirë se folëm me Safetën edhe për të. Për çfarë? Ky është ka ça, robët e mi familjar që më keni pa, që më ka ça ky, si gangsteri. Gangsterët. Ky gangsteri i fortë që më ka ça mua, ti kërkoj falje. E ka falje. Po në përndryshe për